Tetori Roz është shoqëruar me një sërë aktivitetesh ndërgjegjësuese për luftën kundër kancerit të gjirit dhe ne në Jetë Shqiptare kemi krijuar një fokus të veçantë për këtë fushat ndërgjegjësuese. Sot do të jemi në studio me përfaqësues të Spitalit Salus, të cilët gjithashtu i kanë dhënë një vëmendje shumë të veçantë depistimit, por edhe ndërgjegjësimit të gjitha grave dhe vajzave shqiptare. Kam kënaqësinë të kem në studio doktor Carmelo Pozzo, onkolog. Përshëndetje, mirë se vjen. Benvenuto, dottore. Grazie. Faleminderit. Piacere. Doktoresh Jona Prifti, onkologe, mirë se vjen, dhe Alba Leksi, menaxher marketingu. Së pari, doktor, do doja ta nisja me ju, si ka shkuar fushata ndërgjegjësuese? A kemi pasur një ndërgjegjësi më të madh të rasteve këtë vit? Come è andata la situazione della prevenzione? È funzionato l'iniziativa della Salus per vedere nuovi casi? Sì, diciamo che c'è un progetto in corso che è molto importante in questo momento e che sta coinvolgendo tutte le nostre pazienti, ma anche i nostri specialisti in un contesto multidisciplinare, quindi non solo l'oncologo medico, ma anche il radiologo, il chirurgo, il ginecologo. E stiamo indirizzando ogni paziente che vediamo a un progetto di screening sia primario che secondario, cioè primario nei pazienti che non hanno ancora avuto una diagnosi e secondario chi ha già avuto una diagnosi primaria nella popolazione più in generale, quindi allargato anche ai familiari. Pra kemi bërë një program screening duke përfshirë një staf multidisciplinar, pra është një bashkëpunim i yni me kolegët kirurg dhe me kolegët imazherist për të bërë një depistim të rasteve të kancerit të gjirit në popullat, të zgjeruar, jo vetëm domethënë për personat të cilët nuk kanë familiaritet, por edhe për personat të cilët kanë familiaritet sepse kemi integruar dhe pjesën e këshillimit gjenetik që ofrojmë në spitalin ton. Po ndërkohë doktor, si ka rezultuar? A ka shtim të rasteve nga duke krahasuar ndoshta me shifrat e një viti më parë? Çfarë ju rezulton? C'è un incremento dei casi diagnosticati con un cancro della mammella se si fa un confronto con l'anno precedente? Il campione è molto piccolo, quello che noi vediamo, però sì, in effetti abbiamo la sensazione che ci sia un aumento di casi diagnosticati. Il nostro sforzo è anche uno sforzo educativo, perché purtroppo la guarigione, molte pazienti con tumore della mammella possono guarire oltre il 50%, ma tutto risiede nella diagnosi precoce. Po, normalisht targeti dhe numri i pacienteve që ne shohim është një pjesë, sepse një pjesë e pacientët që paraqiten pranë spitalit ton, kemi vënë re që kemi një shtim të rasteve, në fakt dua të bëj edhe një shtesë që kemi një shtim edhe të rasteve të reja në moshë janë diagnostikuar dhe qëllimi ynë me depistimin është të përcjellim mesazhin që zonjat të cilat diagnostikohen me një tumor në gjik kanë shanse shumë të mira për tu shëruar nga kjo sëmundje, sidomos nëse kapet një fazë të hershme. Ky është edhe qëllimi i politikës së depistimit dhe të screeningut. Vërehet një rritje ndërgjegjësimi të grave për të diagnostikuar, për të depistuar? Si vede che le donne sono più propense a fare dei test di screening, cioè c'è un Assolutamente sì. Questo si vede non soltanto in Italia, abbiamo la stessa situazione sostanzialmente, però c'è un aumento sempre più alto di pazienti che vengono diagnosticati in età giovanile. Rimane una piccola sacca di donne purtroppo che per motivi culturali o di livello sociale non hanno comunque né accesso a delle vere a una vera diagnosi precoce e anche sono restie, c'è ancora questo problema del passato di come se ci fosse una sorta di pudore, diciamo, in alcune donne. Patjetër që po, ky trend vjet re edhe në Itali, thot doktori, pra që gratë kanë atë ndërgjegjësimin për të shkuar te doktori dhe për të bërë teste depistuese. Citohet edhe fakti që ndoshta ato që diagnostikohen në një stadium më të vonshëm mund të ndikojë edhe pjesa kulturale, që ndoshta dhe nuk shkojnë për të bërë një ekzaminim ekografik apo mamografik, ndoshta edhe nga frika. Po, nuk janë persistent. Doktoresh, po, unë në fakt do kisha edhe një pyetje për doktoresh në lidhje me rastet, tham që kemi një shtim të rasteve, por në çfarë state janë paraqitur zonjat? A kemi pasur statet avancuara apo rastet e hershme? Atëherë, nëse bazohemi tek të dhënat që kemi nga Instituti i Shëndetit Publik, janë rreth 700 raste të diagnostikuara në vit, nga 2015 deri në 2019 që janë raste që janë parë, ndërkohë që nëse bazohemi tek të dhënat e Globokanit, që është një platformë e cila tregon, domethënë, numrin e rasteve të diagnostikuara, vetëm me tumore të gjirit, por me të gjitha tumore dhe kemi diku te 932 raste me kancer gjiri, kështu që është një numër pak më i rritur.
është parë që në stadet të hershme po kapen, sepse fushatat e depistimit dhe sidomos pjesa e mamografisë që është testi kryesor i diagnostikimit në një stadet të hershme të kancerit të gjirit, duke qenë se po promovohet shumë edhe gratë po ndërgjegjësohen më shumë për të shkuar te mjeku, kapen në stadet më të hershme. Pastaj pengesat e tjera aksesi ndaj kujdesit shëndetësor. Në fakt unë do doja të ndërlidhesha me atë që tha doktori pak më herët tek çështja e frikës dhe do doja të pyesja Albën. Ne të prezantuam si menaxhere marketingu, por në rrafshin personal Alba, si e ke mposhtur ti këtë frikën edhe të shkosh her pas here për të bërë kontrollet rutinë që ne e pam edhe në mbulim? Në fakt edhe unë si shumë vajza dhe gra të tjera, domethënë që ka një ngurim për të vajtur, për ta bërë këtë gjë, e kam marrë iniciativë para diku 6-7 vitesh. Dhe tani e bëj rregullisht këtë gjë, vit për vit, domethënë në fakt nuk duhet bërë vetëm në tetor, duhet thënë kjo. Pa. Sepse ideja që çdo muaj të vitit duhet, nëse shohim një problem, domethënë se çdo grua duhet të bëjë një kontroll vetjak në radhë të parë dhe pastaj ato paraqitet tek mjeku. Biles shumë raste nga ça dëgjojmë, kanë ndodhur që vet kanë qenë vajza ose gra që e kanë vënë vet tek vetja e tyre dhe pastaj janë paraqitur tek mjeku. Por kjo gjë duhet, me thënë të drejtën, për mendimin tim duhet të ngritur më shumë zëri, që vajzat dhe gratë shqiptare duhet të ndërgjegjësohen më shumë. Se unë e shoh dhe me vajzat e dhe gratë e RTS-s, që po përballem këto ditë që po bëj organizimin për të vajtur për tek sajusi, ka nga ato që ngurojnë, me thënë të drejtën. Por Alba është aty për ti ndërgjegjësuar, i bësh një imazh për... Po, nuk e di, domethënë unë ditë për ditë, domethënë me këtë, domethënë dhe falenderoj me Spitalin Salus që na është gjendur në këtë marrëveshje që kemi bër. Domethënë është hera e parë që po bëjmë këtë bashkëpunim. Bukur. Dhe të përgëzojmë që... sigurisht edhe për nismën e bukur, për të mbështetur edhe për të ndikuar në zhvillimin e kësaj fushate sensibilizuese. Po patjetër një mesazh të fundit nga doktori. Un mesazh da te per Teledon. È assolutamente indispensabile che la donna conosca il suo corpo e che cominci un'autopalpazione, un esame individuale che può fare la donna da sola, nessuno. Giusto. Possiamo insegnargli frequentemente fin dalla giovane età, quindi dai 20-25 anni. Sì. Pra një mesazh shumë i rëndësishëm është të njohësh trupit tënd, të bësh një palpacion, pra një prekje të gjirit, duhet ta njihni vetë gjirin në fillim, dhe kjo të nisi që në moshë të hershme 20-25 vjeç, sepse në shumë raste nëse ti arrin ta kapësh vetë, lëri testet sa të presësh grup moshën, shko bëje kontrollin dhe vizitën te mjeku. Faleminderit doktor. Faleminderit juve, faleminderit për mesazhet dhe për kohën tuaj. Dhe ju urojmë punë të mbarë në vështirë. Erdhëm kështu në fundin e programit edhe për ditën e sotme. Takohemi nesër në orën 13:20 në RTS në jetë shqiptare. Mos harroni të na ndiqni. Mirupafshim.